Fillon me P, mbaron me I. Femnat e kanë, burrat zili. Asgjë nuk është e pisët. Do me thënë nuk ka banalitet. Hajde ko. Hajde mëre ko që se se di jo. Nusja? Nusja. Ku, unë këshe me nanë ke da. S'të me qikë bile. Pushi? Pushi, kjo po vjen serbisht mëre. E, s'ka pushi. Jo. Kur t'ja pen. Ja, ja, pjen. Qëre. Po, do më do pësor. Serbisht pushi. A je mirë? Qysh po kalon? Je mirë, si A je mirë? Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Selman Brahimi nga Mitrovica. Kështë Selman, qysh je Selman, a jemi. Hajde, ko, hajde, gru. Hajde. Hajde. Qysh je, a je mirë? Kjo, kjo, Këto këqyri gjithën e? që, po kjo kësë këshirë. Ja, po përqysh ja. Qysh je Selman? Mirë, keq. na. Jena drejt për drejt të Kosova Infos. Selman, ku jeton? Unë jetoj këtë në Vinars, të Mitrovica, një 3 kilometra, ama jam për Gjermanie. Prej Gjermanies. Kjo anë pushime tash? Po, Qysh je tu kalu? mirë shumë, jam penzitash. Për i men, tim penzia, pse i bane 65-a? 77. Shuj mos bëna, Allah hile shka po ha, që se ki asnjë rrudh. I kom pas restoranat e mi. A, Vetë kom zi, kuzhinier. e vërtet. E, që shka të ban ushqimi? Që? Ushqimi s'las Salata dhe ndetje atje, Oh, në kufi Danimarkës. Oh, po, a dielli ta me rrezet e Po, para. Ajte pasa mirë. E tash me çka po mirësh? Tash kur gjesh, tash veç po vim, po shem të shtëpia. Po knaqesh. Po, djem punojnë, vajzat punojnë. Në restorante? Jo, si kom lanë më po. Pse? Se s'kan dila, shtunë, s'kan hiq. A, s'kan po shem. Ja, se Që? baba jo ka nejt gjithë më shelës, pa një. Po që ta i baba ju ka qel dera, që ta i pleqëni, po del po knaqës. Qa me po tash? E, veç, Tash, për- halla, për i me 70 vjet i Po, ke? që tash i mushim me 13 në 77. Halla, kof. Allah janë gjetë po mallë nëjse? Allah i lio. Asë një rrudhvi se pas, Jo, po më thëjnë s'ki rrudha heq, po. Qa me bo vërtet? Nusja? Nusja. Ku, unë këshe me nanë ke da. S'të me qikë bile? Kë njoni më tha, o vojza ju të thash po. Qa me do jo Jo me e vjetër se ti. Po vallahi. Tha këto e qirëm shumë na. Serios, valla bilat Allah, po ta tham shumë seriozisht, asnjë, e, zoti t'rujt. Unë pas ta më të marrë mësish, këshërë me i rroth thonë sa kë? Ja, shumë. Hallat ko. Ku ki Linda Morina dhe ile. Valla Linda shkoj në pëqin, tha, e kishim i shti dhe tërshi. Tha se që ta i vinë këtë gërbeqër, tha, na vinë dhe sallata për mi hangër me Po. fli. A që, ja harrova emrin këtina. Kushtrim. Kushtrimi, po. A kina i vretje për mu? Ja, kur gjone gjithë qyri di. Po, a kina i vretje, a jam Ja, gabim në ja, se unë shumë edhe mirë. edhe unë I knoqë mërën njerëzit, po na mytëm të kesh atë në Gjermani. O, sa mirë. Po sha zoti po i knoqe. Kur i them ato, shtin e nxjerrë ta. E, ai plako se dike, a pet dike veron men, atë? E, Po, jo, ta, po e shtis më nësh me jo, nxjerrë. po djova. Kjo që... Ka drejt, si e frustrimi. Edhe me nxjerrë s'më nësh pa e shti. Jo, si e, që... Kjo është hipsa të vrama, është dripsa Po, të vrama. po, qashtu. E vërtet, i vram se i vram. E, ti, unë sot e kam këto pupën. Pupa është një showman në Shqipëri. Po. Edhe sot është një diçka shumë interesante. Pupa i ka përgatitur do pyetje me dialekt shqiptar, po se na në një shtet, më një komb jetojmë, në shqiptari, po dialektet na ndajnë. Edhe unë si kom kuptu, me mendoj që i na mirë vesh. Pup, apo më kupton, po. Që Pup ban një pyetjen, çfarë e ka përgatit nuk e di. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë quhem Pupa, vi nga Tirana. Unë jam Selman Brahimi nga Mitrovica. Jemi vëllezër shqiptar. Po. Pyetja ime është kjo. Fillon me P, mbaron me I. Femnat e kanë, burrat zili. Asgjë nuk është e pisët. Do me thënë nuk ka banalitet. Hajde ko. Hajde mëre ko që se se di jo. Ka me kushtrimin se më të. Oh, ma iki. Qyre me... Ani me të edhe i info, da. Është pesga, Jo me s'është pi, banal. Jo, jo me pi, nuk ka. Jo, jo, veç veç me p. është me shkronjën P dhe I. Unë i thash më sa peni, kjo më tha jo nuk ka. E, ti ben pe disha shka. Jo, jo, tjetër çka është? jo. Çka është? Jo, jo. Jo, edhe po, ja, unë e Jo, peni. nuk ka banalitet. Peni, Jo, jo, peni. jo. Veç pak, A, P, E, N, I. A, o peni? Po. Po, kjo e ka tha edhe një shkronjë, mene në parajës, ti ben pe di. Parajet. Vallahi, ndesh parajë, ndesh masije, në nuk e di. Aso në vallahi, po. Ani, nuk është banalitet, por është pushi. Pushi? Pushi, kjo po vjen, po vjen serbisht më re. E, e shka o pushi. Jo, jo, jo. Kur t'ja pen. Ja, ja, pjen. Qyre. Po, do të më shumë. Serbisht pushi. Jo. Pushi është atë No, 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 Po, no, po, no, po, no, po, të lutem. Shka i bje pushi? Të lutem, të lutem. në ma pi. No, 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 no. Po, vallahi serbisht. Pushi, Po, e di pushi, E di ujë serbisht në. pushi është larg atyne. Po, serbisht, Pushi, po, tha. ani, ani, unë them shqip, unë jam i Tiranës. Po. Ti je i Prishtinës, Po, Mitrovicës. Kosovës. Tani, unë them ty, fillon me P, mbaron me I. Pushi. Ti nuk e di që unë thash pushi. Çka është pushi për ty, Nuk e shqip? di vallahi. Jo, unë e Ani. thash mos o sushi tash me hangër, po me Ja, s, sushi s'jena këtu, me s'ka, s po. tash jo, Jo, me s s'pe atëherë, di. pushi Po. është pushi që kanë leshin gratë në fytyrë. Ne i thona pushi. Ah, Do të më prek vallahi. Allah, do të me prek. Qyra ja që. Masë sa të atë në ndrimi, ja. S'ma njen mu. Du me të pyet edhe për Isen. Me qenë se e pas këta mosh, si që the vetë, po ti po më dukesh si një 35 vjeçar. Ha, jo, bash 35 mos e thuj, po një 42. Në qoftë se ti i thua gruas tënde, në qoftë se ti i thua gruas tënde, që unë kam besim në dy persona në këtë jetë, njëri jam unë e tjetri nuk je ti. Në qoftë se ti i thu, njëri jam unë e tjetri nuk je ti, çka ndodh këtu? Do pak konflikti vjen. Pse? Pse hinëm në atë farë, në atë farë faze që Ti a ke besim? unë e kam besim. A e ke tek vetja? Po, Po tek gruaja? edhe te gruaja. e kam Atë besim. pse i thua asaj, unë kam besim në dy persona, njëri jam unë e tjetri nuk je ti. Ah, unë e kam qëllu rasisht. Po, a? Në që që za drejt. Jo, e qëllova. Unë veç ja futa, po e qëllova drejtën ta. I thash tash, burri o, një në dy, burri gruja një, dy persona në një. E ke pa edhe ku tirin dashtë më thojt, e, me Vlodini, me grue, një, një zarf, me një emën veç gate, Po, boj. edhe forët mena. Jo, jo. Jo mrem të dy. Jo një për mi një. Jo, aty thënë katër kam, jo dy. Ah, po katër kam, dy të dy gruja, katra bojnë. E? Po së një bash dy, që thu një një një. Më në shmindaj, thu grosë shtiu, ma ne që dy kam, afroj jo që katë. Unë të falenderoj, ishte vërtet kënaqësi si vllai i Shqipërisë. Ma ma desha që e posa më ma unë këtë Prishtinë. Oh, ta ha zemrën. Pasha zotin, Zoti. se këto shkëndim to tranura për ta. Ha zemrën. Gruja më thotë hajde bjerë, fle, Është jo, jo, vërtet se- showman. që ta rezultati ti dërkon. Ah, Për zë ta atë plakën aty. Hajde në zë që ke bo më të të kjerë. Ta ha zemrën. Pa thuj Zoti. faleminderit. Hajde, He, faleminderit që ishe pjesë e jemja. Ta ha zemrën. Jo të dashur me që rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç nga Kosova Info ju informon për çdo gjë.